Kombëtarja shqiptare e boksit është duke zhvilluar fazën e dytë përgatitore në Voskopoj, ku do të qëndrojë për 10 ditë. Federata shqiptare është duke i kushtuar një rëndësi të veçantë stërvitjes së boksierëve këtë vit. Trajneri Zev Gjoni thotë se janë dy aktivitete ndërkombëtare për të cilat po përgatitet ekipi. Na kanë ardhur ftesat prej Federatës Evropiane që janë dy aktivitete në Evropiane, 18 vjeçar që i bëhet në Malzi, edhe 22 vjeçar që i bëhet në Itali. Me thonë drejtën, në si sportista nuk kena një absolutisht frikë, po patë e kuraj dhe besim dhe ta kalojnë edhe këtë situatë që janë shkriju të ashti. Kapiteni Nelson Hysa, shumë herë kampion i boksit, synon që të rimarë titullin në kampionatin kombëtar, por pse jo dhe me një paraqitje të denjë në aktivitetet ndërkombëtare. Do t'jene shumë formë, pasaj parisim vendimet e gjithë botës, të shmëse se djetë, gjithë botë është po përpet vendimet e se që do të bëhet pasaj në aktivitetet. Në të altë parë, dalë në kampion Shqipëria të filloj marë për këtu pasaj vitin djetë mëndoj që ka olimpiat, shovim, shpresojmë t'jene pjesë marës në olimpiat. Presidenti Federatës Shqiptare të Boksit, Florent Kalivopulli, zbulon dhe objektivat e ekipit kombëtar. Për momentin është zhvillimi i aktiviteteve kombëtare që kemi. Duhen zhvilluar pa tjetër, sepse në gjithë historinë 30 vjeçare të boksit shqiptar post-komunist, nuk ka munguar asnjëherë zhvillimi i aktiviteteve kombëtare. Pastaj, në aktivitetet ndërkombëtare, ne kemi dy aktivitete në vazhdim në qoftë se do zhvillohen, që synojmë medalje. Boksi shqiptar pati një periudhë të gjatë pauze që nga marsi i këtij viti, ndërsa tani sportistët janë kthyer më të vendosur për të treguar vlerat e tyre.